Pak ditë më parë një print denoncoi në Star Plus se si një grup e rrezikshme në mes të lulishtës pranë molës së Urës së Bunës i rrezikoi seriozisht jetën e fëmijës së tij. Na lëm se ishte lulishtë e bukur dhe tham hajt po penal rrim pak, ha. Kur tu lut pak aty, man, se kisha dy vajza, isha vetëm. Tu lut aty, tu lut, man, vetëm kur sa isha tu marr pak me vajzë të mëdha, veç kur hupi vajza e vogël, man. Shif ku i, ku kuana, ku është Emili, tham, edhe veç kur u afrum kështu të kërku, doli, duan, gropa aty, nëjmë vajzën të qajt, direktur, pa me në mirë, veç jam futë, se kam ditë, a me uj plët, a përsu i dojnë kështu halë me pështu vajzën, edhe hina, 2 metra ma shumë thellë, poseta, dhe më hanë, kretë e pa dukshme, më hanë me pak, shumë që i dojnë, kur e dzora vajzën, qa heka me dalë vetë, u shkyva krabe me dalë vetë, me dalë sa ma shpetë, edhe në zorë atë gjithë në si përfundim, ishte vra bajagik në kamë shumë, më hanë, nërëdhje, bajagit fort, po shqyqër zotit të pasara me krujt, më hanë, se pasak e në të kënë një skandal i madhë. Por ne ndjekëm këtë problematik dhe konstatuam se grupa vazhdon të jetë hapur dhe askush nuk ka marrë masa deri më tani. Pak ditë më parë, Star Plus publikoi shqetësimin e një printi për pusetën e hapur pranë Urës së Bunës, ku përpasoi fëmia e tij 2 vjeçar ra brenda. Ne erdhëm sërish për të parë nëse ajo është e mbyllur, por ajo çka rezultoi është se ajo vazhdon të jetë e hapur dhe gjitha kjo flet për një papërgjegjësi nga ana e institucioneve përgjegjëse. A mos duhet që sërish fëmijë të tjerë të bien në këtë grop që institucionet përgjegjëse të kujtohen për dëmet që sjell papërgjegjësia e tyre?